Ash një realitet i frikshëm që kanë pranuar vetë institucionet kombëtare dhe ato ndërkombëtare. Në Shqipëri ekzistojnë struktura të organizuara kriminale. Mirë po pyetja shtrohet se si funksionojnë ato. A janë të lidhura me drejtues të politikës, po me drejtues të policisë së shtetit dhe si kanë evoluar gjatë këtyre 30 viteve që ne nxitojmë të quajmë demokratike? Të flasim më konkretisht. Tirana është qendra kryesore e aktivitetit ekonomik, politik dhe social të vendit. Kjo edhe për shkak të përqendrimit të institucioneve më të rëndësishme të drejtimit të vendit. Tirana ka pasur një rritje konstante të popullsisë dhe kjo tregon për një përhapje të krimit brenda të njëjtës strukturë sociale ose ndryshe ngopje kriminale. Pra nuk kemi të bëjmë me rritje të numrit të krimeve për shkak të rritjes së numrit popullsisë dhe në kontekst situata paraqitet edhe më shqetësuese. Për periudhën 2004-2014, por dhe në vazhdim, numri krimeve të rënda dhe veprave penale kanë patur një tendencë të vazhdueshme në rritje. Kështu mesatarja rritjes së koeficientit të kriminalitetit për qarkun e Tiranës ka qenë 3.6% me një rritje më të theksuar vitet e fundit. Ndërko pesha specifike e krimeve të rënda në totalin e veprave penale për të njëjtën periudhë është 72%, që tregon jo vetëm rritjen sasiore të krimit, por edhe rritjen e cilësisë negative të tij. Konkretisht 268.7 vepra penale për 100.000 banorë, duke demonstruar një tendencë në rritje për gjatë viteve të fundit. Problemi kryesor në lidhje me ndikimin që kanë të ardhurat mbi kriminalizimin e shoqërisë në tërësi, por edhe të qarku Tiranës në veçanti, ka të bëjë me koeficientin gini. Polarizimi shoqërisë përsa i takon të ardhurave për frymë është i lartë, pra teorikisht kemi rritje të ardhurave për frymë. Me gjithë normën e rritjes së popullsisë Tiranës me mesataren 2% ndër vite, por nga pikpamje e shpërndarjes reale të ardhurave për frymë, një pjesë e shoqërisë zotron më shumë pasuri. Në këto kushte rritet presioni për kriminalizim të shoqërisë, aq më tepër kur mendojmë për normat e larta të fitimit në supermarket paligjshme. Një faktor tjetër mjaft i rëndësishëm me karakter social, që jep kuptim për shkallëzimin të kriminalitetit qarkun e Tiranës, është edhe niveli arsimor. Sipas të dhënave të Instat, numri personave me diplomë universitare është rritur nga viti 2000 në vazhdim me 109% për rrethin e Tiranës. Kjo tregon ngopjen e popullsisë Tiranës me diploma universitare, duke presupozuar mundësi zbutje të nivelit kriminalitetit për këtë qarkë. Por pse nuk shpjegohet kjo varësie shdrejt e arsimimit me nivelin e kriminalitetit të Tiranë? Së pari, problemi fabrikimit diplomave nga shumë universitete në Shqipëri ka sjell rritjen sasiore të diplomuarve, por e gjitha kjo në kurrë cilësisë. Pra, jo domosdoshmërisht, bartësit të diplomave janë edhe bartës të informimit dhe edukimit të përshtatshëm. Gjë që lë shtek për kriminalizim, pasi i privon ata nga tregu i punës, nga të ardhurat dhe prestigji relevant, që i përkon nivelit të arsimimit tyre. Së dyti, një element shumë i rëndësishëm që shpjegon strukturën jo cilësore të të arsimuarve në Tiranë. Mund jetë migrimi i popullsisë. Migrimi i brendshëm i popullsisë është shtylla kryesore në formimin e strukturës sociale të qarkut Tiranë. Kështu, për shkak të gravitacionit ekonomik, raporti i imigrantëve të brendshëm me emigrantë të brendshëm për qarkun e Tiranës është 8.7%. Ndërko migrimi i brendshëm i popullsisë lëviz nga periferia drejt qendrës apo krye qytetit, që do të thotë se më të shkolluarit, në disa raste edhe më të pasurit, lëvizin drejt qendrës. Ikja i numrit lart nga krye qyteti, sipas të njëjtit model, do të thotë se kemi ikje trurit nga krye qyteti drejt qendrave më të zhvilluara, ose ai ka le të themi. Ndërko që procesi migrimit brendshëm vazhdon, pra popullsia rritet, rritja e numrit diplomuarve është një proces më i vonë, në një kohë kur lulëzojnë fabrikat e diplomimit, në një strukturë të re të ndryshuar kryesisht për shkak të ardhurave, dhe jo rritjes natyrore të popullsisë. Pastaj të mos harrojmë divorcet, ato përbëjnë një tjetër element të rëndësishëm të karakterit social, me një ndikim të drejtë në rritjen e kriminalitetit. Gjatë periudhës analizuar, ky tregues ka treguar një normë rritje mesatare vjetore prej 10%. Ky element dëmton njësin bazë të shoqërisë apo familjen, duke dobësuar familjen nga pikpamja ekonomike, psikike e psikologjike. Nga ana tjetër, duke mos u krijuar fëmijëve kushte që të rriten në konfortin e nevojshëm ekonomik dhe dashurin prindërore, kombinuar kjo edhe me faktorët e lartë përmend, rritet mundësia që në të ardhmen ata të kryejnë krime.
Gjithashtu një element tjetër po kaq i rëndësishëm në arsyetimin e kriminalizimit të qytetërisë shqiptare është keq funksionimi apo korrupsioni i sistemit drejtësisë, një korrupsion galopant. Me qëllim pasqyrimin cilësor të funksionimit të sistemit drejtësisë, ne i jemi referuar çështjeve të regjistruara në gjykat dhe atyre të përfunduara prej saj. Kështu mesatari e peshe specifike të padive civile me kundërshtar të përfunduara në gjykat, në total në padive civile me kundërshtar të regjistruara është rreth 70% për periudhën 2004-2014, ndërsa vitet më vonë ka pasur një rritje të frikshme. Kjo do të thotë se rreth 30% e çështjeve civile nuk gjejnë zgjidhje përmes sistemit drejtësisë. Ky raport për të njëjtën periudhë në lidhje me çështjet e pronësisë nuk e kalon 60%. Pra janë pothuajse gjysma e çështjeve të pronësisë, të cilat nuk gjejnë zgjidhje në dyert e gjykatës, duke ulur besimin ndaj sistemit drejtësisë. Kështu numri i padive të regjistruara me kundërshtar për çështje pronësie është vogëluar mesatarisht çdo vit me 23% për periudhën 2004 e në vazhdim. Vlen të theksohet se këto çështje kanë themel në tyre kryesisht interesa ekonomike dhe duke qenë se janë me kundërshtar, kanë tendencë të shërbejnë lehtësisht si generator konfliktesh apo vrasjesh. Në këto kushte rritet presioni për vetgjyqësi dhe një mënyrë e reflektimi ti mund jetë mesatarja vjetore e vrasjeve. Kështu tregusi vrasjeve për periudhën 2004-2014 për shembull është mesatarisht 106 persona çdo vit. Duke marrë në konsiderat faktin se Tirana zë peshën kryesore në aktivitetin ekonomik të vendit, mund të pohojmë se kjo tendencë është shumë më theksuar në këtë javë. Fenomeni i kurjes popullsisë ka ardhur si rezultat i dy flukseve kryesore, të lëvizjes popullsisë brenda vendit dhe jashtë. Peshën kryesore në të lëvizje zën emigracioni jashtëm, kjo shpjegohet me rritjen e presionit krizë financiare globale dhe mundësinë që dha liberalizimi vizave për të lëvizur drejt zonës Schengen. Dikimi i emigrimit jashtë vendit në amortizimin e kriminalitetit për këto qytete nuk është i drejtë për drejtë. Kryesisht emigracioni shërben si valvul sigurie që mund të ndihmojë në zbutjen e papunësisë edhe të nivelit varfërisë pasi sjell remitanca. Është analiza e detajuar e autorëve Fabian Gjilla dhe Besfort Lamalari, të cilëve ju referova, publikuar nga Fondacioni Shoqëri e Hapur për Shqipërinë. Por emigrimi brendshëm pikun e tij ka pasur në periudhën 1988-2000, edhe kjo kryesisht për shkak të situatës të pasigurisë të krijuar pas ngjarjeve të vitit 1997. Ndërsa ndër emigrantë të jashtëm, 50% e tyre janë larguar jashtë vendit në periudhën 2001-2011 dhe kanë vazhduar më vonë me ritme më pakta. Mos harroni që strukturat kriminale kanë shfrytzuar më shumë të qytetet portuale për veprimtarinë e tyre, kryesisht Durrës, Florës dhe Sarandë. Po të shikojmë zhvillimet e fundit, mësojmë se drejtues të lartë të policisë së shtetit rezultojnë të lidhur me grupe kriminale, kryesisht në veprimtarinë e trafikut të lëndëve narkotike, dhe kjo vërteton më së miri faktin se brenda radhëve të policisë kryesisht shefa komisariatës dhe drejtor policie janë të lidhur me strukturat kriminale. Faleminderit.